Përshëndetje, unë jam Jeta Kasemi, po ndiqni edicionin e mesditës. Në Këshillin e Lartë të Prokurorisë po zhvillohet një takim me skerve më të lartë të institucioneve ligjzbatuese pas dëshmisë Ertan Tafanit se grupi i Lartë Haxhiut do të vriste 2 prokurorë dhe 1 avokat. Në takim marrin pjesë kreu i SPAK Altin Dumani, ministri i Brendshëm Toland Balla, kreu i Policisë së Shtetit Muhamet Rumbullaku dhe drejtues i Gardës së Republikës Gramoz Sako. Lidhemi me kolegun Ermal Via. Përshëndetje, Ermal, ka nisur ky takim dhe kemi informacione se çfarë po diskutohet? Jeta, në fakt, takimi ka nisur prej orës 11 këtu në Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ku janë në takim pra krerat më të lartë i institucioneve ligjzbatuese, siç është Toland Balla, ministri i Brendshëm, Muhamet Rumbullaku, drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit, kreu i strukturës së posaçme antikorrupsion Altin Dumani, apo edhe prokurori i Elbasanit Kreshnik Ajazi. Të gjithë këta, në fakt, janë mbledhur ditën e sotme, fillimisht pas Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ku këta të fundit kanë dhënë, po themi, miratimin për vënien në mbrojtje të prokurores së posaçme Doloreza Musabelli, por edhe prokurores tjetër Merita Selimi, e cila edhe pse është shkarkuar nga shkalla e parë, vazhdon ende të mbaj, po themi, detyrën e magjistratit, pasi ende nuk ka një vendim të formës së prerë. Për këtë të fundit, Këshilli i Lartë i Prokurorisë i ka vënë nën ruajtje të posaçme pas dëshmisë Artan Tafanit, bashkëpunëtorit të drejtësisë, ku grupi Lart Haxhiu do të vriste prokurorën e posaçme Ekeleda zonjën Musabelli dhe pas edhe Merita Selimin. Po kështu edhe një avokat ka qenë në shënjestër të grupit të Haxhiut, ku sipas dëshmisë së Tafanit ka qenë hetimet e zhvilluara fillimisht nga prokuroria e Lushnjës që ka bërë përgjegjës grupin e Lart Haxhiut për vrasjen e ndodhur në vitin 2017 dhe më pas transferimi i dosjes në prokurinë e posaçme ku është marrë nga prokuroria Doloreza Musabelli, ku kjo e fundi ka kërkuar dënime me burg për jetë për 2 anëtarë të bandës dhe vazhdonte hetimet për Lart Haxhiun. Por në ditën e sotme krerat më të lartë të agjensive ligjzbatuese në vend janë mbledhur në fakt edhe për të diskutuar rreth ndryshimeve apo ndryshimeve ligjore sa i takon mbrojtjes së menjëhershme të magjistratëve. Thënë kjo në fakt pasi të gjithë prokurorët e posaçëm, përfshi dhe prokurorën Doloreza Musabelli, janë në mbikëqyrje, po themi, të policisë së shtetit, për sa kohë në fakt ata kanë pranuar që të jenë në mbikëqyrje, për sa kohë janë bërë pjesë e prokurisë së posaçme. Por duket se edhe pse ata janë sërish në mbikëqyrje, një informacion i tillë i ka shpëtuar, po themi, policisë së shtetit apo dhe agjensive tjera ligjzbatuese, siç është edhe shërbimi informativ shtetëror. Kjo për sa kohë familjarët e kësaj të fundit, referuar dëshmisë së Tafanit, janë fotografuar në ambiente të ndryshme dhe për këtë mund të ishin edhe objektivi në një atentatit të mundshëm. Çka do të thotë që prokurorja posaçëm apo dhe prokurorët e tjerë të posaçëm mund të jenë lehtësisht në lupën e kriminalëve të ndryshëm, për sa kohë ata përballen pothuajse çdo ditë me elemente të krimit të organizuar dhe kjo ka bërë një mbledhje të posaçme ditës së sotme të mbledhen krerë më të lartë institucione për të bërë të mundur një koordinim më të mirë dhe për të patur më shumë vigjilencë kjo sa i takon, po themi, ekspozimit të këtyre ndaj elementeve të krimit të organizuar. Do të presim në fakt përfundimin e kësaj mbledhje në rast se ndonjë prej personave të krerëve të lartë të këtyre institucioneve, siç është zoti Balla apo dhe zoti Dumani apo dhe zoti Rumbullaku, mund të japin një prononcim për mediat momentalisht. Po, të falenderoj, do të presim sa të përfundojë. Të falenderoj për të gjithë raportimin në lidhje me çështjet kryesore të këtij takimi. Ndërkohë, do të vijojmë me të tjera informacione. Në fakt është pikërisht edhe kryeministri Edi Rama në Zagreb në Kroaci, në një ceremoni zyrtare pritjes nga homologu i tij i Kroacisë, bëhet fjalë për Plenković. Ndërkohë,
Një zvitje akademik në ditën më të keqe pas vlerësimit nga rankimi i bërë për universitetet. Ai e nxjerr Universitetin e Tiranës 200 vende më poshtë në renditjen e universiteteve të Europës Juglindore. Megjithatë, rektori Artan Hoxha në ceremoninë nisjes së vitit akademik e vlerësoi këtë universitet dhe tha se rezultatet e rankimit nuk janë përfundimtare. Së pari nuk ka rritje tarifave në Universitetin e Tiranës. Që me asnjë ka ulje biletë disa tarifave dhe shërbimeve, ose janë hequr disa fare. Dhe këto janë të verifikueshme. E dyta, nuk është e vërtet që Universiteti i Tiranës ka rënë 200 vende. Sepse ky rankim bëhet për herë të parë, futen universitetet e Shqipërisë. Që thotë që kur futesh për herë të parë, nuk ka as më lart e as më poshtë. E treta, kjo është një rankim, një nga rankimet, që është në përpunim. Rezultatet i nxjerrë në vitin 24. Që të thuash që Universiteti i Tiranës bie dhe është nën të tjerat, është e pavërtet, është lehtësisht e verifikueshme. Mira të rinj ikin për të studiuar jashtë vendit, dhe kjo për hir të arsimet që ne kemi brenda vendit. A mos ka erdhur koha të mbani përgjegjësi për cilësinë e arsimit, ndoshta edhe duke dhënë dorëheqje, e para për ju ndërsa për ministrën. Ju that në sallë që ky rankim nuk është njësoj me atë që ka qenë më herët. Po ç'mund të themi për Universitetin e Prishtinës, për shembull që ka një renditje shumë më të mirë se sa Universiteti i Tiranës. Unë besoj që mënyra më e mirë për të bërë krahasimin dhe për të krahasuar është ajo me veten. Dhe thën kjo, dua që të them këtu dhe para jush, sikurse e përmenda edhe në fjalën time, që ne kemi shumë sfida të cilat duhet i adresojmë. Dhe patjetër që së bashku me universitetet, Ministria e Arsimit dhe Sportit, ka qenë angazhuar dhe do të jetë angazhuar në mënyrë shumë intensive, që të gjitha ata indikatorë që ne duhet të përmirësojmë në raport me vlerësimet e brendshme nacionale, por edhe ato ndërkombëtare, ne të mundet i adresojmë në kohë. Jo vetëm që nuk është fjala që unë duhet të vendos vete në pozicion të vështirë, po do thoja që është një moment shumë i rëndësishëm për Universitetin e Tiranës, për edhe për arsimin e lartë përgjithësi në Shqipëri. Sot Shqipëria është partner me shumë institucionet tjera të Bashkimit Evropian të Arsimit Lartë. Në ndjekim edhe deklaratën e kreut të KLP-s pas takimit të drejtuesve ligjve. Situatat e krijuara në sistemin e drejtësisë, në sistemin e prokurorisë sidomos, bashkëpunimi ynë është institucional, ligjor, i prek të gjitha fushat, dhe ky është një bashkëpunim që do të vijojë periodikisht edhe në të ardhmen. Nëse keni interes edhe me situatën e fundit, gjatë këtij takimi u prek edhe ky moment. Prokuroria ka Komisionin e Mbrojtjes së Prokurorëve dhe çdo prokuror që ndjen veten të rrezikuar, të rrezikuar, qoftë fizikisht, personalisht apo edhe për familjarët e tyre, kanë të drejtë të drejtohen në këtë komision dhe në mënyrë të menjëhershme, nëse janë kushtet dhe kriteret ligjore që caktohet mbrojtja. Po, Loreza Musa Belliut, po është caktuar mbrojtje edhe prokurores Merita Selimi. Por avokatin? Në avokati nuk varen nga ne, por ka drejt çdo qytetar, po dhe personin publik të kërkojë mbrojtje pranë në policisë. Pse u vendosit me Doloreza Musa Belliu në mbrojtje pa mbledh KLP-ja? Doloreza Musa Belliu e ka procedurën ndryshe nga KLP-ja. Prokuroria Merita Selimi varet nga KLP-ja, kurse vendimi i Këshillit të Ministrave për prokurorët e strukturës posaçme, pra të SPAK-ut, është i ndryshëm, kështu që në momentin që vlerësohet që ka rrezik, i caktohet mbrojtje me njërshme, pas taj mblidhet komisioni. Profi Balla, nisëm ka këtë rast ku prokurorët rezultojnë vulneratën, ka që kërimit të bënda për rezikshën kriminale. A do tjetë kjo një indicie për parë dhe njerë ligje se si më të bojnë prokurorët e posaçëm të rast, por dhe qdo prokurorë i Republikës Shqipërisë? Shko, mendoj që baza ligjore, ligje dhe vendimit e Këshillit Ministrave janë të plota për mbrojtjen e prokurorëve, gjyqtarëve, gjithë personave të drejtësisë. Kodi penal i mbron veçanërisht, si së bashku me personalitetet e larta, por vend për përmirësime dhe ndryshime ka. Një nga
bisedat që kemi bërë dhe me ministrin ishte pikërisht mundësia e ndryshimit apo e përmirësimit të vendimit të këshillit të ministrave pra për këtë qëllim. Çfarë sugjeron ministri Zoti Balla në këtë strategji të re, duke parë se dy vendimet e këshillit të ministrave parashikojnë dhe bëjnë prokurorin në rol aktiv që ai të kërkojë mbrojtje ose drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ose kryeprokurori i prokurorisë kush angazhuar ai. Rasti Doloreza Mustafendiu tregon një ineficiencë të agjencive elizbatuese sikurse shërbimi informativ shtetëror. Do përfshini ju edhe këtë agjenci me këtë strategji të re? Spari jemi takuar sot, nuk është takimi i parë. Jemi takuar me kryetarin e Këshillit lart prokurorisë një muaj më parë pikërisht për këtë çështje. Pra kur kemi diskutuar dhe e kemi bërë dhe publik faktin që kemi diskutuar për çështjen e sigurisë së prokurorëve, por në vëmendjen tonë është siguria e të gjithë magistratëve. Dhe dua që ti garantoj çdo prokuror, çdo gjyqtar në Republikën e Shqipërisë se Ministria e Brendshme dhe Policia e Shtetit dhe Garda e Republikës për pjesën që mbulon janë në krye detyrës për të garantuar sigurinë e çdo qytetari dhe natyrshëm sigurinë e çdo gjyqtari, çdo prokurori dhe të familjeve tyre. Nuk ndaj me ju të jeni vlerësim që ka mungesë kuadri ligjor apo vulnerabilitet. Nuk është kështu. Populli shqiptar ka një shprehje të bukur që unë e them shpesh që qenë që lejnë nuk të hanë. Dhe natyrshëm që falë punës prokurorisë dhe të policisë shtetit, ne kemi arritur të thyejmë kasafortat e sekreteve të një bande kriminale dhe besoj që në ditët vijim do të arrijmë të thyejmë edhe të tjerë. Në rast se ky personal të mbaroj, ishte folur ndoshta shpreh arzoi, të mbaroj. Të mbaroj. Të mbaroj. Ajo që për mua sot ka rëndësi është që kemi diskutuar dhe i kam njohur drejtuesit e Këshillit lart prokurorisë, prokurorisë të posaçme mbi një qasje të re që ne me drejtorin e përgjithshëm dhe me komandantin e gardës kemi diskutuar dhe që do të jemi përsëri këtu brenda një jave për ta filluar zbatimin e saj, e cila do të përfshi dhe ndryshime jo në ligj, po ndoshta në vendimet e Këshillit të Ministrave për të garantuar që gjithçka është në ligj të jetë reflektuar si duhet edhe në vendimet e Këshillit të Ministrave. Dhe natyrshëm që e vërteta është që kur bëhet fjalë për Prokurinë Speciale Antikorrupsion dhe Gjykatën e Posaçme, do të ketë një vëmendje më të shtuar, sepse ligji ja ka dhënë këtë vëmendje dhe t'jeni të sigurt që secila nga institucionet e varësisë së ministrisë që unë drejtoj, qoftë policia e shtetit, qoftë garda republikës, do të rrisin, le të themi, masat e sigurisë për të garantuar që këto institucione të bëjnë detyrën e tyre. Mos harroni asnjëherë që kur draftoi apo miratoi reforma në drejtësi, kemi thënë që kjo reformë do të shkaktoj dhimbje, dhe këto dhimbje po i shkakton edhe te krimi organizuar me goditjet e fundit dhe me ato që planifikojmë të realizojmë në ditët apo javët në vijim, dhe sikurse ka ndodhur edhe në vende tjera, na duhet të mësojmë nga gabimet e tjerëve për t'i parandaluar. Dhe vërteta është që rasti në fjalë është një rast ku me të drejtë ju zonja Hoxha thoni që ne duhet kishim pasur informacion dhe në këtë diskutim që kemi bërë sot kemi rënë dakord që në disa prej takimeve periodike ne do të ftojmë edhe drejtuesen e Shishit për të pasur informacion dhe po ashtu kemi marrë vendimin që në komisionin që vlerëson nevojat për sigurinë e prokurorëve apo të gjyqtarëve nuk do të jetë më një përfaqësues i ministrit të brendshëm apo një përfaqësues i drejtorit të përgjithshëm, por do të jetë ministri i brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm. Pra do unë do të jem vetë bashkë me drejtorin e përgjithshëm në këtë komision
për të vlerësuar në mënyrë të menjëhershme çdo lloj mase që do duhet të marrim. Ajo që duhet ta them është që ju them çdo magjistrati, çdo prokuror, çdo gjyqtari, punoni të qetë dhe të godasim sa më fort krimin. Faleminderit. Faleminderit. Paketë sigurie në sistemin e drejtësisë. Prokurorët e tjerë të SFAK. Ka informacione të tjera për. A ka informacione të tjera për prokurorët e punuar? Përmbyllim këtu edicionin e mesditës. Ju ftoj të klikoni në webfaqen tonë apo në news.al për këto lajme dhe shumë të tjera të përditësuara nga vendi, rajoni dhe bota, si edhe ju ftoj të na ndiqni në radio në frekuencën 105 FM. Mos u ndani nga ekrani ABC News, pas pak do ndiqni Sport Center me kolegun Ertan Prifti. Bashmirëpafshim.